kur shumë nga ju mund të keni pasur dyert e hapura për shumë suksese në jetë. E rrugtimi juaj të këtë qeni let në shumë sfera. Kjo nuk ka qeni njët edhe për Mimozën, e cila edhe pse sot gëzon shumë sukses e pun të bolshme. Rrugtimi për të arritur deri këtu ku është sot, ka qeni mbushur me bariera. Duke qenë se Mimoza vjen nga komuniteti egyptian, kjo e ka dyfishuar angazhimin e saj për të punuar akoma dhe më shumë. E sot, ajo përveç punës së saj në klinikën ginekologjike obstetrike në ÇKUK, ka arritur të hapë edhe klinikën e saj private ginekologjike, duke u bërë para nga komuniteti saj në këtë lëmi. Sa më ke këthim vrapa? Sigurisht, nuk ka qene lejtë për se cilin student këtu në Kosovë, edhe për se, sidomos për komunitetin tonë ka qenë njerë zakonisht e fështirë. Mirë po kemi pas për kraje prej familjes, edhe puna e përkushtimi i palodhshëm, edhe i gjithanshëm ka arrit edhe më ka bu kjo kush jam unë sot. Sigurisht që ka qenë e vështirë, për shkak që ne kemi arë nga një familje mesatarisht me të ardhura ekonomike. Nëna ime ka punuar, ka qenë infermjere në atë kohë, edhe ka punuar në spitalin regional të Pejës, me një pak, kemi shkulluar të katër vajzat, dhe unë kam mbaruar shkullën e mesme të mjekësisë në Pejë për të vazhduar studimet në Universitetin e Prishtinës. Kur nuk jam dalë, sepse jam shumë pozitive. Kështu e përshkruan veten Mimoza, sa i përket angazhimit të saj deri tani. Fatmirësisht, unë si tip kam qenë gjithmonë ambicioz dhe pozitiv, ashtu më thojnë edhe të tjerët, edhe nuk kam pas ndoshta në asnjë momenti. Kur nuk jam dalë, gjithmonë janë ato ngritjet dhe zbritjet në jetën e njeriut, po ka qenë mua ajo që ato zbritjet mua më kanë bërë më të fortë dhe jam zgju më e fortë për prindë një zbritje të mëshme. Fal Zotit që kam arrit, fal punës time, fal prindëve të mi, familjes të burrit tam, që më kanë përkrahuar vazhdimisht dhe jam këtu ku jam. Por Zoti i madh ka ndihmuar më shumë. E duke qenë se ajo vjen nga një familje mantelbardhësh, ëndra e saj ka qenë pikërisht në fushën e mjekësisë, duke u përmbush me këtë profesion. Faktikisht, gjithmonë prej fëmirisme që ne jemi rritur një ambient shëndetësor, pasi që mami thash ka qenë infermjere, edhe ka qenë ajo koha e para luftë, situata shumë e vështirë, ne kemi pas shumë numër të madhë pacientave në shtëpi, me të drejtën jemi rritë me mantil të bardhë dhe jemi rritë me shirin gëndorë. Edhe ka qenë gjithmonë andrajime më bëtë doktorish. Kjo pjesa tjetër prej ginekologjisë, unë në vit 4 shkollë mes me kam vendosë që të kam u bu ginekologe. Edhe kam regjistru fakultetin e mjekësisë për me marë specializim ginekologjinë. Ka qenë ndra jemi maj madhe, ka qenë besoni që ati që unë kam dalë si fituse e specializimit në ginekologji, ka qenë gëzimi e maj madhe. Normal edhe mande edhe specializimit e tjerat, po ndra jemi është përmbush në vitin 2012 kërë kam fitu specializimin në ginekologji. Nga pozitivja që ajo gjithmonë shfaq para të tjerëve. Nga njëherë, fuqia e kujtimit për një person të zemrës e tashmë të ndjerë, bëri që Mimoza të rëmbehet edhe nga lotët. Suksesin të mja të dikoj mami tim të ndjerë. Mami, fatkecish ka humbur jetën në luftën me Covid, ka qenë e punësuar në reportin infektiv në spitalin e Pejës, ajo nuk ishte fatin të ambjetoj, u infektua në vendin e punës, u munduam të shpëtoj, u munduam të bëjmë gjithë mundërën, nuk e kishte fatin dhe ky dedikim i takon mamit tim, babit tim dhe gjithë familjes time. Falemderohen mamit, falemderohen familjes dhe gjithë njerëzve të cilët kanë kontribu në karjerën time. Sigurisht që studimet tona kanë qenë kogja të kushtueshme, edhe me kushtet mesatare në Kosovë dhe me një pagë nga mamaja, sigurisht që nuk kemi mujt me arrit, po kanë qenë gjithë ata mërgimtar, gjithë ata njerëz të mirë që kanë kontribu në karjerën time, në shkollimin tim, dhe unë e tani jam shumë lindose. Dhe është Zoti që këtë t'ju kthej për të mirë gjithve,
edhe dhash Zotit që ky rrugtimi imi të jetë inspirim për shumë gra, për shumë vajza të reja, që ta ndjekun andren e vet, që mos të asnjëherë mos dorëzohen. Gjithmonë jeta ka batica dhe zbatica, gjithmonë mundemi të përballemi me situata të ndryshme, mirë po guximi, vendosmëria janë ato që arrin. Edhe asnjëherë nuk dështojmë, vetëm a duam të punojmë. E tashmë, lumturia më e madhe për të është edhe puna e saj në ordinancën private, për të cilën ajo punon me shumë kënaqësi. Fatmirësisht, ndoshta unë personalisht nuk kam pas një gjë të tillë. Kjo nuk do të thotë që komuniteti jo nuk has në gjërat e tilla, në pengesa të ndryshme. Sidomos komunitetet e marginalizuara në Kosovë është ajo që shteti ka nevojë ende të investojë sidomos në shkollë. Sepse pa edukimin dhe shkollimin e vajzave një shoqëri nuk mund të ecë përpara. Gjithmonë gruaja ka qenë shtyllë e familjes dhe unë besoj që shkollimi dhe edukimi i vajzave ka më na dërgu përpara si komunitet. Përndryshe do ngjecim aty ku mbetet, ku edhe ku jemi. Uroj dhe shpresoj që të bëhet vendisimi sa më shumë i prindërve, që të bëhet vendisimi i të rinjeve për shkak që nëse nuk shkollohemi nuk mund të arrim atë që duam. Do mbetemi gjithmonë bare dikujt dhe nuk do të jemi asnjëherë zotë vetes. Unë falenderohem shumë gjithë atyre që kanë ndihmuar, falenderohem shumë burrit dhe që kemi arrit me bo këtë. Sidomos, sigurisht që ka qenë një punë e palodhshme, ka qenë një sakrificë e madhe, po falë Zotit kemi arrit. Jemi shumë të kënaqur me pjesën që po e bëjmë, jemi shumë e kënaqur me punën që e bëj, sigurisht edhe besoj që edhe pacientët dhe klientët tona janë të kënaqura me punën tonë dhe i falenderohem atyre që janë gjithmonë mirënjohës ndaj punës tonë. Fjala saj kryesore në krejt këtë rrëfim ishte që sidomos njerëzit që vinë nga komuniteti saj të punojnë dhe të mos dorëzohen në asnjë mënyrë, sepse vetëm kështu mund të ecë përpara komuniteti tyre.